nderuar shikuesi mirë mbrëma dhe mirë se vinë në edicionin e lajmeve të televizionit Bujanoci me mua Lumturia Metin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Iniciohet padi penale kundër deponisë në Bujanoc. Agronomët vlerësojnë se është në vones ndarja e subvencioneve bujqësore. Shkollat e komunës së Bujanocit të gatshme për pritjen e nxënësve në shtator. Qytetarët kanë filluar grumbullimin e nënshkrimeve për iniciimin e padisë penale kundër deponisë së Bujanocit, e cila sipas tyre po i ngulfat nga tymi dhe era e kundërmueshme. Mosgjidhja problemit të deponisë qytetit dhe kundërmimi i erës vazhdon të jetë shumë shqetësues për banorët, veçma se lagjet afër deponisë, të cilat në periudhat e nxehta të verës dhe ndezjen e deponisë nga persona të papërgjeshëm, po përballen me një makth të vërtetë dhe në raste të shpeshta po ju rrezikohet edhe shëndeti. Më 17 gusht banorët e lagjeve afër deponisë kanë filluar peticionin për grumbullimin e nënshkrimeve përmes të cilës kërkojnë nga gjykata themelore që të fillojë iniciimin e procedurës penale kundër përgjegjësve të administratës lokale të Bujanocit dhe ndërmarrjes publike komunalia për shkak të, siç thuhet në peticion, djegjes së përditshme të deponisë. Në nënshkrimin e peticionit e ka organizuar grupi qytetarve i rrugës Stepe Stepanović, të cilët janë më të rrezikuara për shkak të afërsisë së deponisë. Sipas fjalëve të tyre, peticioni ditën e parë brenda një ore spontanisht ju kanë përgjigjur rreth 200 qytetarë serb dhe shqiptar. Ata presin që këtij peticioni të përgjigjen numër sa më i madh i qytetarëve, sepse siç thonë bëhet fjalë për një problem të përbashkët të gjithë bujanocasve pavarësisht cilës nacionalitet i takojnë. Deponia Bujanocit gjendet përskaj rrugës vjetër për Vranjë, përballë rrugës në drejtim të dy fabrikave Bivoda dhe Heba, dhe disa muajve të fundit gati çdo ditë është në flak, duke shpërndar tym dhe erë të kundërmueshme. Sipas organizatorëve për gjecit, kanë premtuar se problemi do të zgjidhet me ndërtimin e transfer stacionit, duke theksuar se pajisjet vetëm se janë siguruar dhe se janë duke u kryerë punimet në vendosjen e tyre. Pavarësisht këtyre, RTB sot ka vizituar hapsirën ku është planifikuar të funksionojë transfer stacioni, por përveç objekteve që shihen në pamje, ky transfer stacion nuk është në funksion. Në bazë të pamjeve, ju shikues të nderuar mund të vetë analizoni funksionimin e këtij transfer stacioni. Rreth 287 aplikues janë në fazën e shqyrtimit të dokumenteve në aspektin teknik nga ana e Komisionit për ndarjen e subvencioneve bujqësore nga Komuna e Bujanocit për vitin 2018. Konkursi për subvencionimin e bujqësisë në Komunën e Bujanocit i hapër me 12 korrik të vitit 2018 është në proces të shqyrtimit të aplikacioneve. Rreth 287 aplikues janë në fazën e shqyrtimit të dokumenteve në aspektin teknik nga ana e Komisionit për ndarjen e subvencioneve bujqësore nga Komuna e Bujanocit për vitin 2018. Siç njoftohet nga shefi i kabinetit të kryetarit të Komunës së Bujanocit Raim Saliu, komisioni do të bëjë konstatimin se sa aplikacione do të plotësojnë kushtet dhe ky komision do të dalë në teren për vlerësimin. Deri më tani kemi pasur një mbledhje të Komisioni për bujqësi, ku është konstatuar se kemi 287 aplikues. Në këto momente komisioni është duke i shqirtuar të gjitha aplikacionet në aspektin teknik për të parë se sa prej tyre i plotësojnë kushtet. Edhe duhet ta dini që mazi të konstatohet që sa aplikacione prej 287 i plotësojnë kushtet formale për të përfituar subvencionin. Mandej sikur edhe vitin e kaluar komisioni do të organizohet për të bërë kontrol në teren në aspekt për të shikuar sa prej aplikuesve të cilët kanë aplikuar shembull për makineri të ndryshme kanë siguruar makinerit dhe ndodhen në shtëpitë e tyre. I pyetur se ndarja mjeteve për subvencionim të bujqve në territorin e Komunës së Bujanocit a është vonuar, shefi i kabinetit e vlerëson se Komuna e Bujanocit, duke i njohur rrethanat e bujqve, është në kohën e durur për t'i përkrahur bujqit. Duke i ditur nevojat edhe kërkesat e bujqve të Komunës Bujanovësit, unë mendoj që gjithmonë është koha duar dhe asnjëherë nuk është vonë. Mendoj që shumë shpejt deri në fund këtij muaji ne do të kemi edhe listën përfundimtare të përfituesve.
kjo nuk i pengon edhe ata të cilët kanë bler maqineri ose kanë bler sende tjera të shfrytzuara më herët, sepse si dëshmi e kanë edhe llogaritë cilët e kanë dorëzuar komisionit, por si dëshmi edhe komisionit do të vërtetojnë në teren që të njëjtët mjetë ose pajisje tjera të blerë i kanë shfrytzuar për nevojat e tyre, dhe konsideroj që kjo nuk e pengon zhvillimin e bujqësisë në komunën Bujanovci, pavarësisht asaj se a vlerësoa se ne jemi vonuar apo jo, me gjitha të unë vlerësoj se ne jemi në kohë edhe që gjithmonë është koha duhur për të përkrarë bujqito. Nga ana tjetër, si pas vlerësimit të agronomit Agim Haliti, thuhet se ndarja e subvencioneve bujqësore në muajin e nënt është ndarje jo racionale, pasi shumica e kulturave bujqësore për pak ditë vetëm se përfundojnë me vjeljen. Nuk është racionale, çfarë do bie kur veç mbaron sezoni i prezentajës gati më barim me si për jonë, gjithë si që dini se periuda vegetative e kulturave sillet prej majt, mujt, majt, deri në fillim shtatorit dhe në fund shtatorit, në varësisht prej kushteve që mund të mbratojnë në këtë periud, dhe kanë metë edhe disa dit që të futemi në muajnë shtator, ku bëhet vjelja produkteve, jo kultivimo. Sa janë racionale këto subvencione, do të vërtetoni me kohën, se për këtë vit nuk kanë efektin e vetë, po besoj që këtu ky pushtet do të vendisohet në këtë drejtim dhe të planifikoj ndarjet e mjeteve me kohë, kur e kanë efektin maksimal të shfrytëzimit nga ana prodhuese. Konkursi për mbarësi artificiale vazhdon deri më datë 30 shtator të vitit 2018. Jemi në 10 ditëshin e fundit të pushimit veror, ku më 3 shtator pritet të filloj viti i ri shkollor. Ndërkaq, në shkollat se Zajsuroj dhe Naim Frashëri në Bujanoc, thonë se janë bërë të gjitha para përgatitjet dhe mësimi pritet të filloj me kohë. Jemi në 10 ditëshin e fundit të pushimit veror, ku më 3 shtator pritet të filloj viti i ri shkollor. Ndërkaq në shkollat se Zajsuroj dhe Naim Frashëri në Bujanoc thonë se janë bërë të gjitha para përgatitjet dhe mësimi pritet të filloj me kohë. Të gjitha para përgatitjet i kemi kry, disa jemi vetëm në procese sipër, dhe besoj se për vitin e ri shkollor 2018-2019 gjithçka do të filloj ashtu siç është paraqitur. Shkolla jonë i plotëson gjitha kushtet, falënderit edhe prej prindërve cilët janë të interesuar që fëmijët e tyre të regjistrohen në përdrejtime cilat edhe i kanë dashtë fëmijët vetë, i kanë përzjedhë. Mirë, po kemi edhe rastet të tila kur prindërit interesohen në vazhdimësi që fëmijët e tyre të përcjellin do një drejtim apo të regjistrojnë do një drejtim të ri të në shkollë. Kjo bëhet, këte po e sqaroj me qëllim për shkak të shikueshmërisë prindërit leta kenë të qartë se është problem me ndryshu drejtimin cilin kanë qenë të regjistruar. Sa i përket kushteve në shkollë, pastrimi është vetëm duke u bërë, lyerja apo gëlqerosja shkollës është kryer një pjesë, ndërsa një pjesë e koridorit shkollës e cila është dëmtuar nga të reshurat për shkak mungesës së kulmit të shkollës, në kontakt me përfaqësuesit e komunës, do ta gjejmë një kod përshtatshme dhe me ndihmën e tyre do ta gëlqerosim edhe pjesën e dëmtuar pra nga të reshurat. Shkolla fillore në Frashëri para përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor 2018-2019 ka filluar nga një gushti, kështu që të gjithë punëtorët kanë qenë pushim. Punëtorët dimsa kanë fillu punën prej 5 gusht dhe njëherit kanë marrën me bo pastrimin general të shkollës, e kanë afru jonë ka fundit pasurtijës, që me 3 shtator, me 3 shtator dite hanë fillon viti ri shkollor, është gati shkolla. Si kurse çdo shtatori dhe këtë vit është qetësues fakti që nxënësit edhe këtë vit po fillojnë procesin edukativ arsimor pas sigurimin e teksteve mësimore. Sipas drejtorit Fejzullau, për pos premtimeve nga dy qeverit, nuk kemi asgjë konkrete lidhur me këtë çështje. Fatkeqësisht, përveç premtimeve cilat na janë dhënë nga qeverit, qoftë e Serbisë, qoftë e Kosovës, qoftë e Shqipërisë, për shkollat mesme deri më tani nuk ka asgjë të re, me përjashtim të teksteve cilat i kemi për gjuhët e huaja,
për gjuhën shqipe, për gjuhën serbe. Tjetër asgjë nuk kemi. Vlen të ceket se edhe këtë vit trupi koordinues për komunat Preshev, Bujanoc dhe Medveç ka siguruar disa çanta dhe mjete shkollore për fëmijët të cilët fillojnë klasën e parë. Administrata komunale e komunës Bujanoci, Drejtorati për Administratë Përgjithshme, ka publikuar ftesën publike për qasje në listën e veçanzgjedhore të pakicave kombëtare, në të cilën thuhet se zgjedhjet e drejtë për drejta për anëtarët e këshillave kombëtare të pakicave kombëtare do të mbahen më 4 nëntor të vitit 2018. Administrata komunale e komunës së Bujanocit, Drejtorati për Administratë të Përgjithshme, ka publikuar ftesën publike për qasje në listën e veçanzgjedhore për pakicat kombëtare, në të cilën thuhet se zgjedhjet e drejtë për drejta për anëtarët e këshillave kombëtare të pakicave kombëtare do të mbahen më 4 nëntor të këtij viti. E drejta e zgjedhjes për anëtarët e këshillit kombëtar të pakicave kombëtare kanë vetëm ata anëtarë të pakicës kombëtare të regjistruar në listën e veçanzgjedhore të një pakicë kombëtare. Të drejtën për të regjistruar në një listë veçanzgjedhore ka çdo anëtar i pakicës kombëtare i cili është i regjistruar në regjistrin e njësuarës zgjedhore. Regjistrimi në listën e veçantë zgjedhore bëhet në bazë të kërkesës me shkrim sipas vendbanimit ose vendqendrimit për personat e zhvendosur brenda vendit. Qytetarët mund të paraqesin kërkesa çdo ditë pune nga ora 7 deri në ora 15 në administratën komunale të komunës së Bujanocit, Drejtorati për Administratë të Përgjithshme, zyra numër 210 në katin e dytë. Në faqin e internetit të Ministrisë së Administratës Shtetërore dhe Veqeverisjes Lokale, në të cilën mund të klikoni modul gov.rs, janë vendosur kërkesat për regjistrim dhe fshirje nga lista veçanzgjedhore dhe mund të shkarkohen në administratën komunale të komunës së Bujanocit. Në shpallje gjithashtu thuhet se është domosdoshme që kërkesa për regjistrim në listën e veçanzgjedhore të plotësohet ligjërisht dhe të nënshkruhet nga paraqitësi i kërkesës. Të gjitha të dhënat në kërkesë duhet të plotësohen në mënyrë identike me letërnjoftimin e paraqitësit të kërkesës. Lista e veçanzgjedhore të pakicës kombëtare mbyllet më 19 tetor të këtij viti në ora 24. Në ftesën publike gjithashtu thuhet se pas mbylljes së listës së veçanzgjedhore të pakicës kombëtare nga data 20 tetor deri më 31 tetor në orë 24, kërkesa për regjistrim në listë të veçanzgjedhore të pakicës kombëtare mund t'i dorëzohet Ministrisë së Administratës Shtetërore dhe Veqeverisjes Lokale drejt për së drejti ose përmes administratës të komunës së Bujanocit sipas vendbanimit. Valuta vendore dinari po vazhdon të ketë të njëjtën vlerë kundrejt euros dhe kursi mesatar zyrtar i këmbimit të mesëm është 118 dinar për 1 euro, ka njoftuar Banka Popullore e Serbisë. Valuta vendore dinari po vazhdon të ketë të njëjtën vlerë kundrejt euros dhe kursi zyrtar i këmbimit të mesëm është 118 dinar për 1 euro, njoftoi Banka Popullore e Serbisë. Dinari është në të njëjtin nivel si një muaj më parë, ku është shënuar rritje e vogël me 1.1% në vit, që nga fillimi i vitit dinari është forcuar me 0.3%. Kursi tregtar i këmbimit të dinarit kundrejt dollarit u forcua dje me 0.2% në 101 dinar për 1 dollar. Dinari u dobësua me 1.1% kundrejt dollarit amerikan një muaj më parë, duke ulur me 0.2% në vit dhe që nga fillimi i vitit ai ra me 2.6%. Banka Popullore e Serbisë bleu në tregun ndërbankar të këmbimit valutor që nga fillimi i vitit një total prej 1.78 miliard eurosh dhe shiti 180 milion dollar për të zbutur luhatjet më të mëdha ditore në kursin e këmbimit. Vlera më e lartë e dinarit kundrejt njësisë monetare të eurozonës ishte më 2 mars, ku kursi i këmbimit ishte 118 dinar për 1 euro dhe më i ulti ishte 5 janari, kur 1 euro kushtonte 119 dinar. Zyrtarët e presidencës së Kosovës kanë bërë të ditur për gazetën Zëri se në takimin e ardhshëm në palën serbe në Bruksel, i cili do të mbahet gjatë muajit shtator, do të diskutohet për kërkesën e shqiptarëve të Luginës së Preshevës për bashkim me Kosovën, shkruan gazeta Zëri. Në takimin e tretë me radhë në kuadër të fazës finale të dialogut Kosovë-Serbi, i cili pritet të mbahet në fillim të muajit shtator, si temë diskutimi do të jetë edhe çështja e Luginës së Preshevës.
Duke fol rreth këtij paralajmërimi, përfaqësuesit e pozitës kanë vlerësuar se presidenti Thaçi ka hyrë në aventurë sa i përket çështjes të kufive. Sipas tyre, opsioni për korrigjim të kufive, të cilin po e përmend në vazhdimsi presidenti Thaçi, nxit tensione, dobëson pozitën negociuese të Kosovës qarshi Serbisë dhe dëmton shtetësinë që është ndërtuar në dekadën e fundit. Kërkesën e kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj për demarkimin e kufirit mes dy shteteve po e hedh poshtë kryediplomati serb Ivica Dačić. Ky i fundit ka thënë se nuk ka kufi midis Kosovës dhe Serbisë. Mes Serbisë qendrore dhe Kosovës nuk ka kufi dhe nuk mund të ketë demarkim, ka thënë Dačić. Ministri i jashtëm serb ende s'ka arritur ta pranoi realitetin se Kosova është shtet i pavarur. Ai ka deklaruar se Kosova është shtet fiktiv. Dačić përmendi edhe festimin e ditëlindjes së Bill Clinton i QB në Kosovë. Serbia e ka mbështet Rusin, por edhe ata do të mbështesin vendimet tona, ka deklaruar Ivica Dačić. Të nderuar shikues parandarjes, ju ftoj që edhe një herë të ndjekim bashkëtitut kryesor për këtë edicion informativ. Iniciohet padi penale kundër deponisë në Bujanoc. Agronomët vlerësojnë se është në vonesë ndarja e subvencioneve bujqësore. Shkollat e komunës së Bujanocit e gatshme për pritjen e nxënësve në shtator. Ishte kjo të rasaj përket lajmeve të ditës së sotme, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.